Emigrantët të cilët duan të kthehen në vend nga Greqia janë të detyruar që të karantinohen si mas kundër përhapjes së COVID-19, por një grup i emigrantëve të izoluar në një prej hoteleve të qytetit të Korçës ankohen për pagesat. Ne kemi lidhje telefonike njërin prej tyre për të mësuar më shumë rreth kësaj situate atje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Së pari faleminderit për këtë ndërhyrje, nëse doni të identifikoheni. Po, ne kemi një problem këtu në zonën e Korçës me një hotel Kristali. Po? Kur hyrë në zonën shqiptare, thjesht na lexovi atë në listën që ka dhënë Dirama, që ka dhënë këtu, që shqithuet. Listën e çmimeve? Po. Po? Ati ishte shkurtur 18.000 lekë. Nata? Po, nata. Ndërkohë çfarë ka ndodhur? Jam me të ngrënje. Aha. Kur erdhëm këtu, na thanë ky zoti lokalit, na thanë që i keni pa pagesë, pa lekë. Mbushëm 16 ditë sot. Po. Sot dje na kërkovi lekët. Na 25.000 lekë na kërkovi. 25.000 lekë nata. Pra ju gjatë qëndrimit për 6 ditësh nuk keni paguar dhe do paguani për 6 ditë apo jo? Jo, për 14 ditë. Po pra, po them për këto ditët që keni kaluar, dhe si justifikoi personi përgjegjës aty këtë rritje ndërkohë që ju kishte thënë se do ishte më pak? Nuk e di. Mhm. Nuk e di. Çeshja tita ai ku hyrëm këtu brenda neve na tha e keni pa pagesë. Mbushëm 6 ditë dje na tha për lekët. Mhm. Keni gatë. Tani na jemi shumë veta, 35 janë paguar. Neve jemi 14 veta që duhet paguim lekët. Qartë. I njëti person që u komunikoi çmimin fillestar është i njëti ai që u tha do paguani 25.000 lekë? Po. Pronari i hotelit. Po. Dhe në momentin që ju i komunikuat marrveshjen, le të themi, të parën prej 18.000 lekësh, si u përgjigj? Pse kjo rritje? Ai tha nuk do paguani gjata. Në fillim, kur hyrëm në derë, nuk do paguni gjë. Mbushëm 6 ditë, na tha do paguni në 25.000 lekë. Njëri di thot 30, njëri di thot 18. Tani s'po dim fare mo çfarë po ndodh këtu. Pra nuk ka edhe në rastin e dytë nuk është se ka një çmim standard, pra disave 18, të tjerëve 25 dhe kështu me radhë, po thoni apo jo. Po, edhe njëri 30.000 lekë. Tani ne s'kemi asnjë lekë më të paguajmë këto lekë. Çish tani do bëhet? Edhe policia këtu po na tha. Si tha policia? Keni adresuar shqetësimin polici? Po. Cili ka qenë reagimi i policisë? Policia tha na erdhi në përdhoma, na tha që nuk do paguni gjë, tha. E keni paguar. Që ditën e parë që ku hyrëm. Sa persona jeni? 14, ë? 14 persona jemi. Është një gotë sazane që foli dhe dije. Po, që ishte në kufi, po si është gjendja shëndetësore të gjithve ju? Të gjithve ne jemi shumë mirë, mo. Jemi shumë mirë të gjithë. Keni pasur probleme gjatë këtyre ditve? Fare. Jemi shumë mirë të pra, gjithë. Pra, asnjë prej personave që ndodhet i karantinuar në hotel nuk ka pasur nevojë për shërbim mjekësor gjatë këtyre ditve? Asnjë.